We've been in Syria for many years. You know, Syria was supposed to be a short term hit. Jemi në Siri për vitesh. Supozohej se angazhimi në Siri do të ishte një operacion i shkurtër, supozohej se do të shkonim e do të dilnim që andej pa vonesë. Aleatët kur të cilët kishin marrë premtime se Shtetet e Bashkuara do të qëndronin si garanci kundër sulmeve turke, ndjehen të braktisur. Shtetet e Bashkuara si gjithmonë na gënjyen dhe na shitën përsëri. Britan, Sot në qytetin Rasa Lajnë, në Sirin Verjore, banorët kresisht kurd të zonës protestuan kundër vendimit për tërheqen e trupave amerikane nga pozicionet e tyre në kufi Turqin në përgatitje për operacionin Turk. Forcat kurde kanë hequr që më parë instalimet ushtarake nga pjesa verjore, pasi kishin marë garancit forta për mbrojtje nga Amerika. Ta një banorët lokal shqetson se do të kënë të njëjtin fat si sirian të tjerë gjatë ofensivave të më parshme turke janë i u khatëf, u khtisab, u... u... vran njërës, u rëmbyen gra, plot njërës braktisën shtëpit, Turqia u sol në mënyrë shnjërzore dhe shqetsojmi se do të ndodhe njëjta gjë. Masa e njoftuar nga presidenti është kritikuar nga demokrat e republikan. Senatori Lindsey Graham shkruante në Twitter, duke braktisur kurdët, kemi për cjellë sinjalin më të rezikshëm që mund të dërgonim, Amerika nuk është aleate që mund t'i zësh besë. Mr Trump seems to sometimes uh loses zoti Trump humbet nga një herë durimin apo përqendrimin lidhur me mbrojtjen e fitores. Shpesh kemi pasur suksese në lindjen e mesme, të cilat jemi përpjekur fort për t'i arritur, por jo aq sa duhet për t'i mbrojtur. Duket se Pentagoni e gjen veten në mes të këtij debati dhe sot nxori një deklaratë ku thotë se departamenti i mbrojtjes nuk mbështet operacionet turke në Sirinë Veriut. Analistët po ngrenë shqetsimin e një dinamike të re që mund kryohet në rajon pas tërheqës o trupave amerikane. U duk se presidenti u tërhoq pak nga deklarata filestare duke kërcnuar Turqin me sankcione që do t'ja shkatronin ekonomin nëse forzat e saj do t'bënin ndonja akt të papranueshëm. I don't think we're in a great place. Nuk mendoj se jemi të pozicionuar si duhet për të shkëmbyer kërcënime me Turqin lidhur me akte hakmarrëse ndaj njëri tjetrit. Ka shumë më tepër rëndësi që të përpiqemi të bashkpunojmë në terren për të ngushtuar hendekun mes nesh. Zyrtarët në Pentagon shqetësohen se shteti islamik, armiku i përbashkët i turqëve, kurdëve dhe amerikanëve, mund ta shfrytëzojë këtë përplasje mes aleatëve për të rikthyer në këtë zonë.